Jam me kaluar thatë se Trump është kanceri i Partisë Republikane. Çdo të ndodh me primary, a do të hyjë DeSantis në garë? Pollet e fundit e tregojnë Trump figurën drejtuese për nominimin. Mbështetja e DeSantisit ka rënë, mbështetësit u mblodhën rreth Trump pas akuzave në New York, që për mua është një teori ligjore shumë e dobët. Is not at the top of his game, but most importantly, I'm not sure he ever was. It was a chance some years ago, and certainly was something that former British Prime Minister Tony Blair was very much interested in pursuing, that with some territorial rectification, there might have been mutual recognition between Serbia and Kosovo. General Patton wanted to fight Stalin and the Soviets after Germany was defeated, and he had a pretty good vision of what was going to happen with Stalin, who came in and obviously ruled Eastern Europe for decades. And Patton knew that was going to happen, but Truman, at that point, they didn't want to fight anymore. The USA was pretty much had to deal with Japan, and so that wasn't going to happen. I can predict with certainty about the media. I can't predict the political nature of this because I don't know how bad things are going to get in America. They're going to get bad, but I don't know how bad. And I don't know the relationship between DeSantis and Trump. If they go at each other in mutual destruction, the Democrats win. Të ndruar miq, mirëmbrëma, takohemi përsëri në Fokus. Fillimisht do të flas për borxhin Wuhan, rritja e tavanit për borxhin në SBA. Do të flasim, do të kemë me Zoom me ambasadorin, ish ambasadorin Jeffrey, i cili ka qenë në Shqipëri dhe në Turqi, i cili për median e amerikane foli për gjendjen në Turqi, më në fund i gëzuar se Bideni telefonoi Erdoganin, ndërkohë që Lulzim Basha ka dalë në një tur virtual si UFO, do të sjell pjesë nga intervista gazetarit njohur Dan Friedman, i cili ka qenë ekskluzive për Fokusin. Lidhur me përplasjet që po ndodhin në veri të Kosovës, do të risjell edhe një herë ambasadorin Bolton për të kuptuar se cilët aktorë janë ata që bëjnë këtë trysni të madhe për të kafshuar nga trojet shqiptare dhe për të sjell përplasje me alatin ton më të madh, Amerikën. Kosova ekziston nga Amerika. Shqipëria, çështja jonë ekziston prej tyre. Nuk ishte rastësi që një sharlatan si Grinell ishte në Shqipëri dhe unë thash javën e kaluar që mund të bëjë një pit stop edhe për te i kufirit, dihet që paguhet nga Vučić. Personit të tillë iqet si konservator, ambasadori par Open Gay, i cili ishte në nivel mediokër, nuk dinte që Schengen nuk është Schengen, do ta risjell edhe një herë. He talked about the mini Schengen zone. He talked about the mini Schengen zone. Well, now, when you say Shenzhen, do you think Shenzhen as in China's province or Schengen like in Europe? Because we couldn't figure it out. Europe. Shumë Amerikanë besojnë se vendi po shkon drejt ferit. Leadershipi Amerikan është mediokër në rastin më të mirë dhe i korruptuar në rastin më të keq. Bill O'Reilly, ikona e konservatorizmit amerikan, pardje tha se SBA u themeluat duke pasur parasysh filozofin kristiane hebraike. Por judeo-kristiane, si cilësoi. Por ata që themeluan këtë vend të madh, baballarët e kombit, nuk donin që në kushtetutën amerikane të shkruaj që jemi kom i krishterë, kristian. Dhe këtu ishte Franklin, Jefferson, Madison, por Patrick Henry, me një grup tjetër, donin që në kushtetutë të shkruaj Amerika është shtet krishterë, kristian. Debatën i fitoi grupi parë, por me pak vota. Këtu futet filozofia judeo-kristiane. Ajo që është right and wrong, drejt dhe gabim, pra me parimet drejtësi për të gjithë, do të krijojë ky komb i madh. Gjykata Supreme arriti në një vendim që kudo të shkruen në shkollat publike 10 komandamentet ose 10 udhëzimet dhe kur shkon në ndërtesën e Gjykatës Supreme në Amerikë,
është një skulpturë e madhe e Mojsiut dhe janë ato 10 udhëzimet ose 10 komandamentet. Në vitin 1982 Gjykata Supreme bëri të mundur që këtë kalojnë në shkollat publike. Por sot amerikanët në një pjesë të madhe nuk e dinë, sepse ka një trusni të madhe nga e majta progresive e majt që të ketë sulm ndaj pikërisht kësaj filozofie të besimit fetar. Ekstremi e majt e ofendon këtë filozofi. Është gjykimi i parë rreth abortit, duke qenë pasuese e një force, mos besojmë të një force lartë, sepse kjo minimizon shtetin. Të tillë ndaj besimit fetar kanë qenë diktatorët, Stalini, Mao, Hitleri, Pol Poti, Hoxha, dhe sot janë në sistemet totalitare. Kjo po ndodh. Korporata e medjave, thot Bill O'Reilly, mbështesin pikërisht ultra progresivët, ultra të majt, duke qenë në sulm të hapur ndaj besimit fetar. 34% e amerikanëve nuk kanë qenë asnjëherë në një shërbes fetare. Jo si dikur Amerika, kur u themelua nga baballarët e tyre. Dhe filozofia judeo-kristiane është në një sulm frontal. Ata që identifikohen si evangelist kanë rënë nga 23% në 2006 në 14% sot. Dhe evangelistët protestant ishin zemra, core e republikanëve të George Bush. Ata që përmbysin janë rreth 20-24 milion, ata mbështetën zotin Trump, ndërkohë që katolikët nga 16% kanë rënë në 13%. Edhe pse shumë emigrantë që vinë nga Amerika Latine janë katolik, megjithatë numri bie. Natyrisht që ajo që ka ndodhur me skandalet seksuale ndaj kishave katolike ka dëmtuar dhe janë të pafalshme, por kisha katolike në Amerikë ka një potencial të madh edhe ekonomik. Kanë një fitim vjetor, pra kisha katolike në Amerikë, $200 miliard. Në qoftë se do të regjistroheshin si korporat, do të hynin tek 20 korporatat më të mëdha në Amerikë, sepse janë pronar universitetesh, spitalesh, hotelesh, resortesh, pra kanë potencë të madhe. Por besimi i njerëzve në tyre, ndaj fesë në përgjithësi, ndaj asaj që quhet filozofia judeo-kristiane, wrong and right, ka rënë. Është wokizmi i majt, që për mua është thuajse si marksizëm, në një luftë, sidomos në bregun perëndimor, kanë hyrë me dhunë grupe, kanë ofenduar altarin e një kishës dhe ekipi futbollit kanë nderuar pikërisht këto grupe që janë kundër tyre dhe presidenti Biden, i cili është katolik, por sipas Bill O'Reillyt, fake, falso, i njëjtë me Pelosi, duke e lënë pikërisht besimin fetar në sulme nga ajo masë e madhe që mohon gjithçka. Do të kem ambasadorin Jeffrey, i cili me zumë, si shtash për median e huaj, dha mendimin e tij profesional se çfarë ndodhi me zgjedhjet e Erdogan. Turkey, when we do treat the country in a somewhat rough and, from their standpoint, condescending manner. But the other problem is that Erdogan brings his own special personality and his own special biases to the front. And I would put it this way. The United States. This is about Turkey. It's not about the United States, but I spent 50 years dealing with my own country in foreign policy. We're so big, we're so powerful, we're so unique that we think we can play by other rules. So therefore, while most other countries, I mean, look at the Europeans with the dirty deal they did with us, criticize us, attack the ambassador for just visiting the leader of the opposition, which is a normal thing. And we get extremely resentful, particularly the U.S. Congress, particularly much of the media, and particularly the always available collection of lobbies and groups who essentially, no matter what Turkey does, even if it did talk the talk, in particular, you never know when a deal is in place. Rich and I were involved peripherally on a strange little thing that ties in
as in so many cases, the PKK or the SDP, the YPG on the one hand, and of all things, NATO war plans for the Baltic. People nervous in trying to lean into, and I have it in my own life as a think tank person, how much do I want to recommend? Go with Turkey. Sweden will work out. We're close to it. I don't have the foggiest idea what this guy's going to do. He, for example, accepted the UN's Annan plan for the resolution of Cyprus, one of the rare times in history of frozen conflicts over and reforming many of Turkey's institutions to meet the telephone book-sized EU requirements. The EU made it clear, that was Merkel and Sarkozy at the time, they wanted nothing to do with Turkey as a member of the EU. Then right after the Annan plan was accepted by the Turks and the Turkish Cypriots. The Greek Cypriots refused it, and Cyprus was invited into the EU with significant long-term impact on how the EU deals with Turkey. And the bad moment with the Barack Obama administration came when Obama, in a letter, sent Lula of Brazil in one of his early incarnations, and Erdogan off to Tehran to do a deal in early 2010. And Erdogan for doing it. This has been hidden for many reasons, but it's all out there. Lula, in fact, released a letter from Barack Obama asking him to go and do it. And so Erdogan looks at this and says, I can't really be part of their club. Independently, and this is a rational decision given not only their size and capabilities, it's also reasonable from the standpoint of their experiences. And of course, what have we been doing since the late Obama administration, very strongly in Trump, is signaling, hey, we're out of here in the Middle East. Now, I don't really believe that. I urge the listeners and viewers not to believe it either. But that's been much of our body language and such. So can you really rely on us? This is the same problem Israel, the Saudis, and other countries have in the region. So we have created, if you will, about whoever is on Team America or contributes to Team America to maintain the global order, we will work with. They make that very explicit as well. That means working with Turkey in the various areas where the interests overlap. I think that is well understood in Washington and to some degree in Turkey. The problem is, I said that's how we see it with our heads. In our hearts, and our heart is multifaceted, it's the heart of the administration, which has 2 or 3 different streams. It's the heart of Congress, it's the heart of the think tank, media world in Washington, and it's the heart of our European partners. Jeffrey është nga të paktët ambasador profesionist që ka qenë në Shqipëri, I cili dhe mbas largimit vazhdoi në karrierë, ka kaluar 50 vjet në trupin diplomatik dhe sot është drejtor në Wilson Center në Washington. Nuk e dim koreano-amerikane ju rikim se ku do të shkoj, teknikisht ajo do të dalin në pension, se kjo ka ndodhur me të gjithë ambasadorët që nuk e kanë pasur gradën ambasador, që kanë qenë në Shqipëri, por nuk dihet, sepse duke qenë pjesë e komuniteteve të minorancës që nxiten me vende pune, mund të marrë dhe në një rritje. Por në 3 vjetë si diplomate, ajo sfidua nga Berisha, nga grupimi I tij dhe për mendimin tim dështoi ashtu siç mund të themi dështim dhe Escobarin, sidomos me rastet e fundit në Kosovë. Të dëgjojmë. The same Republican Party, mind you, that votes at every turn against women and families. It's the same Republican Party that votes against an expanded child tax credit. It's the same Republican Party that votes against paid family and medical leave so that mamas can be home with their babies. This is the same Republican Party that votes against access to child care so that mamas can provide for those babies. And this is the same Republican Party that votes against universal pre-K so that those babies have a fighting chance. So make no mistake about it. This is the party that stands for American families and we can't save every life, but my God, shouldn't we try? America, we hear you, and today in the House, we are taking the action you are demanding. Take note of who is with you and who is the same Republican Party, mind you, that votes at every turn against women and families. It's the same Republican Party that votes against an expanded child tax credit. It's the Pra, e them që Escobar ka dështuar
dhe ka shumë shanse që shumë mundësit të ta spostojnë nga i pozicion të paktën si përgjegjësi për Ballkanin. Në intervistën ekskluzive që kam pasur me ambasadorin Bolton, ai ishte i qartë e rikthej edhe një herë. A mendon se Amerika po lëshon terren për BE-n në Ballkan dhe në Kosovë? Gjermania dhe Franca po marrin drejtimin të asociacionit serbe. Por Ballkani nuk mund të bëhet i pambështetur nga Amerika, është kjo rruga drejt? Gjermanët dhe francezët më thanë mua kur unë isha në qeveri se ata ishin zotrit e Ballkanit dhe Amerika duhet kishte rol sekondar. Unë mendova se kjo nuk është korrekte. Ne angazhuam dhe vende të tjera të NATO-s, si Greqia, Shqipëria dhe të tjerë, nuk është vetëm territori BE-s, është pjesë e Atlantikut Verior. It is part of the North Atlantic, and I think there is a role for the Ndaj United ka një States. rol dhe për Amerikën. I always Gjithmonë remember kujtoj what, ish bosin my tim former James boss, Baker, Secretary i of cili State tha Jim për Baker lindjen e said mesme about se the Middle East. He said, ne "We nuk mund ta can't duam want paqen peace më more shumë than se the sa e parties duan palët. themselves. The Amerika US nuk do të isn't zgjidh gonna problemet solve e tjerëve. other people's problems for them here, but we can be there to help as they Ofrojmë find ura solve their own bisedimesh, problems. sugjerime, We can provide mbështetje bridging, morale dhe suggestions, we mbështesim can provide që moral palët support, të and gjejnë we can të endorse pranueshmën prej tyre. whatever the parties find to be mutually acceptable. So I think a Mendoj se larger një rol US i madh role i should be SBA-s është i warranted dëshiruar because atje, after sepse 30 vjet pas 30 rënies years së Bashkimit since the Sovjetik breakup dhe of the Paktit të Soviet Varshavës, Union, the Warsaw apo Pact, edhe and, prishjes së Jugosllavisë, janë roughly prap the same time të the njëjtat breakup of problemet former pas zgjidhura Yugoslavia, there's still many dhe ato ndikojnë në issues that sigurinë e remain Amerikanëve, unresolved, si dhe and they sigurinë do e affect Europës American juglindore. security as well as the Kësaj security nuk of mund kërkoj Southeastern falje Europe. So për një rol I më don't- të I don't madh have të any Amerikës, apologies nëse palët for a duan. larger US role if the parties want it. Nuk e di, a e shikoni rrezikun rus dhe kinez në Ballkan? Po blen shumë prona. A është e shqetësuar Amerika rreth kësaj? Look, China's buying property in the Kina po United blen States tokën në near SBA our- gjithashtu, near our near our madje afër military bazave bases. ushtarake. I don't think there's much question what's Kjo going on there. bën që të This- na this is mbaj an example. This, me vëzhgim this se si presence duhet of të Russia and përballemi China me rrezikun e in madh Europe and the ruso-kinez. United States, Jemi I think mbrapa demonstrates that për all of us rrezikun e have këtij a long way kërcënimi. to go in getting a better Na duhet që strategic të kemi picture on how to konsultimet e deal Këshillit with the NATO-s, China-Russia threat. duhet të përballemi And, kolektivisht I think me we're këtë all a rrezik little bit behind dhe kjo in të na bën të më të appreciating the fortë. gravity of that threat. So this is something that in NATO councils Besoj and otherwise se dhe we need aleatët e BE-s consultation on how to dhe deal të with NATO-s this threat. We deal duhet with ta it shikojnë këtë në collectively baza as globale. NATO. Jose Aznar, In Europe, ish I kryeministri i think, that Spanjës, will make us stronger, dikur but I think, thoshte se NATO if I duhet could bërë say, globale. our Japonia, European NATO Singapuri, allies need to Australia, look at this on a global Izraeli, basis too. You know, diçka që Jose duhet të Maria Aznar, konsiderohet. the former prime minister of Spain, about 15 years ago, said NATO should go global. We should admit Japan, Singapore, Australia, Israel. I think this is something we ought to consider. Well, I think that the first step has got to be getting a resolution to the differences between Serbia and Kosovo, and I'm very well aware of the historical background of this and the difficulties. I thought when I served in the White House a few years ago that with the efforts of Tony Blair and others, we were close to a resolution of that issue. That seems to have not taken place in the past several years. No, I don't think in terms of the dispute between Serbia and Kosovo that the United States has an interest or an objective other than that the two states find a way to resolve their differences peacefully. It would be in America's interest to continue to resolve conflicts in the Balkans satisfactorily to the parties. It's not something we can have, I think, much of an impact on, although I was certainly prepared to help out if it had been advisable to do it. Some of these disputes are deep and long-standing. Others are somewhat harder to understand. Ideja e këmbimit të tokave me Serbisë dhe Kosovës sot ka një emër të ri, Asociacioni Serb. Më thatë para 2 ditësh se Blair erdhi u takua me ju. Apo punonte ai për Vučić apo për Ramën, sepse paguhej si këshilltari i Ramës. Mendoj se atko statusi i tij ishte ai fondacionit të tij.
Ajo që unë mendova të rëndësishme ishte se qasja e Serbisë dhe e Kosovës mund të ishte e drejtë që të binin diçka që ishte kontroversale, por që mund sillte një zgjidhje përfundimtare që do të njihte pavarësinë e Kosovës. In a conclusive solution to the dispute that would recognize Kosovo's independence, possibly with some land Mundësisht me të sa shkëmbim tokësh, por që mund të eliminonte për Serbinë dhe Kosovën pengesat për të hyrë në BE dhe NATO. Shkëmbimi i tokave mund të kishte pasoja për diskutime të tjera në Balkan, por nëse të dy palët binin dakord, nuk kishte ndërhyrje ushtarake apo kërcënime, ishte okay. Both parties agreed. There was no coercion involved. There was no threat of military force. Agreements that end long-standing disputes. Vendimet për pretendimet gjata janë të vështira për të përtypur nga të dyja palët, por të dyja palët pranuan realisht, shikuan edhe korektimin e kushtetutave tyre. Kjo ishte mjaftueshme shumë mirë për mua. Unë thash, ato që ish bosi im James Baker thoshte rreth arabëve dhe izraelitëve, ne nuk mund ta duam paqen më shumë se sa palët vetë. Nëse palët e zgjidhin, ne nuk duhet të rrimë dhe të hyjmë në mes rrugës tyre. Doli se mbase ne të gjithë ishim më shumë optimist se ç'ishte e mundur. Asgjë nuk ndodhi. Fatkeqësisht për njerëzit në Serbi dhe Kosovë, sepse ai la ata në pozita të vështira. E ekspozon rajonin në tërësi ndaj spekulimeve, veçanërisht nga Moska. Unë e kuptoj ndërlikimin historik. Nuk them se është gjë e thjeshtë, por për njerëzit në rajon dhe ne në Amerikë duhet të shikojmë për gjëra që të pranohen nga njerëzit. Ne zgjidhëm emrin e Maqedonisë. Për shumë amerikanë është e vështirë ta kuptojnë pse ishte ky problem. Por ishte problem. Dhe ata e gjetën një zgjidhje. Ka zgjidhje atje. Ndaj nuk i takon Amerikës apo europianëve t'u thonë njerëzve atje se cila është zgjidhja. Nëse mund të jemi ndihmues, duhet ta provojmë. Kur thatë që ishin të lirë të shkëmbenin toka, pse të mos jemi të lirë të bashkojmë tokat mes Kosovës dhe Shqipërisë? Tani je në territor kontroversal. Nëse doni stabilitet në Europë, konsideroni shtriqen historike ku kanë ekzistuar këto pretendime. Njerëzit duhet të jenë krijues. Do të jap një fjali tjetër të Bakerit. Ai do të thoshte, as nuk e pranoj këtë, por as nuk e kundërshtoj. Nëse njerëzit kanë zgjidhje dypalëshe, outsidersit të huajt nuk duhet të thonë jo. Ndërkohë, folëm për situatën në Balkan, nuk është në favorin tonë, era e Amerikës duket se po favorizon Serbinë, fatkeqësisht, ndërkohë që drejtori i CIA-s, i cili ka qenë pjesë e Kongresit, një njerëz zgjuar ka bërë një ndalesë në Athinë. Mundet që të ndaluar në Shqipëri, nuk e dim, ata janë të hapur, e thonë, dhe kjo tregon që amerikanët po mbështesin Greqinë dhe nuk janë të kënaqur nga fitoria e Erdogan në Turqi, edhe pse Biden e ka telefonuar të nesërmen. Grekët janë treguar grek më të zgjuar në vizitën e fundit të Qiraku Mitsotakis në Amerikë, shtoi dhe 3 baza të reja amerikane, ndërkohë që Erdogan përmes zëdhënësit të partisë vet ka thënë që ne do të heqim bazat amerikane nga Turqia. Për amerikanët, Turqia është një vend aleat dhe nuk i intereson që të ftohen dhe të prishën, por një pak kënaqësi nga qëndrimet e Erdogan në lidhje në luftën me Ukrainën dhe një vend i NATO-s që ka qenë kaq hapur në mbështetje të Rusisë nuk ka. Megjithatë, rrënjët e thella midis Turqisë dhe Amerikës janë tilla që nuk flitet për persona.
natyrisht që Erdogan, mbas këtij mandati, do të largohet. Dhe shpresat ishin që ashtu siç ndodhi në Stamboll me kryetarin që i takonte opozitës, mund të ndodhte edhe kjo. Shembulli që dha Turqia ishte kjo. Fitoi vetëm 49%, edhe pse është autoritar ose gjysmë autoritar. Jo se zgjedhjet në Shqipëri, që kishim shifra 65-70% në disa bashki, dhe në total, thuajse të gjitha u morën nga kryeministri shqiptar.